Propozimi Këshillit të Lartë Gjyqësor për uljen e numrit të gjykatave në vend është bërë pas një lloj studimi dhe konsultimi me grupet e interesit. Kështu shprehet përfaqësuesi I dhomës avokatis në Lezhë, Ndre Molla, sipas së cilit të përqendrosh gjykatën e apelit vetëm në Tiranë krijon një kaos të vërtetë në drejtësi dhe vështirësi e kosto financiare për qytetarët. Me sa duket ky projekt është bërë pa asnjë lloj studimi, pa asnjë lloj konsultimi me gjyqësorin, me avokatin, me prokurorin, sepse kjo është e mendoj një çmenduri. Duhet të theksoj se drejtësia është shërbim që jep shteti ndaj qytetarit. Të përqendrosh gjykatën e apelit në Tiranë është të krijosh kaos në drejtësi, të krijosh domethënë vështirësi të jashtëzakonshme të aksesit qytetarëve në këtë gjykatë. Dhe praktikisht e mendoj se kjo është vetëm çështje që ju intereson baballarëve të drejtësisë, ndoshta për bitë, ndoshta për nipat, I dunë në Tiranë, dhe ky është problemi, as gjë tjetër. Absolutisht është jashtë kontekstit të shërbimit ndaj qytetarit. Drejtësia është shërbim. USAID ka bën një investim të jashtëzakonshëm në vitin 2012 me një gjykatë ndër më moderne që ka Shqipëria, gjykata e apelit Shkodër. Që përfshin gjithë rrethet gjyqësore që kanë bërë nga Lezhë, Malësia Madhe, Shkodra, Tropoja, Kuksi, të cilët e kanë ofruar këtë lloj shërbimi të gjykatës së apelit, sepse gjykatat e apelit janë gjykata fakti. Nuk mundet që gjithë Shqipëria të përqendrohet në gjykatën e apelit Tiranë. Gjithashtu avokati Ndre Molla është kundër idesë që gjykata shkallës së parë për qarkun e Lezhës të vendoset në Kurbin. Mendoj se ata që i japin të ide nuk e kanë asnjë lloj ideje se ç'është ndarja territoriale e Republikës Shqipërisë. Si funksionon kjo? Lezhë është qendra e qarkut. Si mundet që të lihet pa gjykatë qendra e qarkut? Si mundet ta nxjerr nga goja një person I cili po merret me këtë reformë territoriale të gjyqësorit që thotë që Lezhë, kryeqendra e prefekturës dhe qarkut të ngelet pa gjykatë? Si mundet? Është çmenduri. Nuk e di, ndoshta janë ata që nuk kanë dal asnjëherë në terren, nuk e njohin domethënë se si funksionon drejtësia në realitet. Këshilli I Lartë Gjyqësor ka propozuar që nga 34 gjykata të bëhen 15, ndërsa gjykata apelit për të gjithë vendin të jetë në Tiranë.